Pas një viti, një muaj dhe një jave, Miguel Memeli ka vendosur të tërhiqet nga drejtimi i skuadrës së Skënderbeut, në një situatë pak të mirë për skuadrën korçare e cila ndodhet në vendin e fundit të klasifikimit ABISnet Superiores, me 3 fitore, 8 barazime dhe 13 humbje pas 24 javësh. Mbas një mori rezultatesh negative, pesha më e madhe rëndonte trajneri. Mendova që ta hap rrugën edhe mos bëhem bar për klubin, për tifozët edhe për lojtarët. Nëse do të jemi sklever të postit tonë, atëherë u mbasim edhe vlerat si njerëz edhe si trajnerë. Nuk ka kohë për të humbur dhe këtë gjë mjaft mirë presidenti koçar Ardian Takaj, që duke shfrytzuar misinë e tij me Skënder Gegën, e ka prezantuar atë si trajner të skuadrës që ditën e njëjtë. Jo të gjithë trajnerët mund të marrin vendime në këto momente, ku dihet pozicionin dhe të cilin ne ndodhemi. Dhe besoj se me Gegën do bëjmë punë shumë të mirë, inshallah dhe fatin ta kemi brenda për të realizuar objektivat që kemi, që të shpëtojmë këtë sezon shumë të vështirë tonë. Tekniku i cili shpalli kampion Partizani thekson besimin e tij për të siguruar mbijetesën në këtë sezon. Fakti që ndodhet në këtë klasifikim ka problemet, po duhet marrë me qetësi. E rëndësishme është që të kuptohemi me njëri tjetrin edhe të besojmë te njëri tjetri. Kjo është më e rëndësishme. Unë e shoh Skënderbeun si pretendent për të marrë, për të bërë hapat një gradualisht. Kjo është pretendimi dhe kjo është ajo që unë mendoj dhe unë shpresoj edhe besoj. Ndërkohë që problematika më e madhe e skuadrës së Skënderbeut veç të tjerave është edhe rëndësia në aspektin e motivimit, sipas presidentit, që vjen nga dënimi 10 vjeçari i UEFA-s, por që Takaj beson se do të ketë amnisti. Akoma shpresojmë për një vendim edhe të UEFA-s për të na ulur atë, për na falur këtë dënimin që kemi. Dënimin është një dënim që nuk e di, shumë i vështirë, jo për ne, por për gjithë klubet, sado klubi pasur të jeshë në botë. Megjithëse është vendim shumë i vështirë për një klub, kaq vite të jesh larg Europës,